Fakti pse vjen në televizionin tuaj, unë e quaj thelbësore medien lokale, është ndoshta media e cila shifet me paragjykim apo konsiderohet modeste, kur në fakt roli i saj informues është vërtet i madh, kur ndikimi i saj është vërtet i madh tek njerëzit e kësaj zone të këtij qarku. Dhe unë vi këtu sot, kam marrë pikërisht jo rastësisht pas zgjedhjeve, doja të vija pas fitores Partisë Demokratike. Ne arritëm fitoren me shumë mundime, me shumë sakrifica, dhe t'i falenderoj sot nga studia juaj e nderuar me zemër gjithë qytetarët që rrokën ndryshimin, që besuan te Partia Demokratike, që besuan tek lista e saj. Duhet të falenderoj qytetarët e Lezhës, të Mirditës, të Kurbinit, strukturat e Partisë Demokratike, kryesitë, kryetarët, kryetarët e grup seksioneve, komisionerët, numëruesit, kandidatët e shkëlqyer që Partia Demokratike pati në listë, kandidatët fitues, Elda Hotin, Gjin Gjonin, Kastriot Pirolin, por po kaq Lindita Metalin, Aleksandër Lalën, Melisa Vuthajn, Edison Doçin, Viktor Tushën, ku votat e tyre ishin kaq të vyera për fitoren e Partisë Demokratike.